Zonja kryetare, ministrja Spiro Palli më përmendi më shumë se 10 herë emrin, duke mu drejtuar në mënyrë të pahishme. Dhe në përputhje me nenin 5-10 regulores, dhe ju keni për detyrë të respektoni regulorën e kuvëndit, kam të drejtën e replikës. Dhe do duhet njihni të drejtën e replikës. Dhe po shfrytëzoj, pushoti zonjë do flasun tani se kam unë fjallën. Të gjova, jo më them, kështë ndjekur në një televizion dhe më shpallën në garë me një prej kolegve. Në fakt, dhe the mund se kush është në garë, tek të gjoja, më kujtua i njëti fjalim që kem bajtur ti, kur kërkoj komisioni hetimor për inceneratorët. Shpallë e investitor strategjik, Klodian Zoton, Mirel Mërtirin edhe Stella Gugallen. I shpallët shenjtor që do shpëtoni Shqiprin nga plerat. Në fakt, sot ata janë kërkim dhe janë kriminel ordiner që kërkohen nga drejtësia për korrupsion. Sa për garë, zonja Spiro Palli, ky kuvënd kishte madam 5 milion euro, sot ka dhe një tjetër madam, kësa here 5.5 milion euro, që këshu në garë nuk jam u magronshejnë, jeti me Olta Gjatshkën.